makinat e shpejta ose shpejtësia me një favor me adrenalina? Shumë. Pëlqen shumë. Edhe shumë jo disiplinuar jam edhe në trafik për fat keq. Për fat keq? Po, pa, u duhet me disiplinu, sepse është rrezikshëm, okay. Por prap se prap un jam çështë jam, pak adrenalina e din, po. Kam nevojë për këto, vërtet. Po. Atëherë pas kemi bën një sevap të madh ne që pas kemi ftuar këtu në mision. Po, si shkam pa, po sigurt. Absolutisht po, edhe kjo është një knaci shumë e veçantë e jona, je për herë të parë këtu në Prishtina Mall apo ke qenë edhe më herë? Jo, kam qenë disa ditë pas hapjes. Dhe masën edhe një herë kemi qenë me familjen veç me pa. E tu është fjera e tretë sem tu. Pëlqen? Shumë, shumë, edhe madhë. Edhe unë e mendoj se ajdin taman edhe dikush me ardhë prej ajdin shteti Evropë edhe me pru këtu si musafir, taman ajdin mos me pas mare për kush gjuhë. Shumë mirë është, shumë bukur është. Duda, me kalimin e kohës kam përshype që e ke mësuar edhe e ke përvecuar gjuhën shqipe shumë më mirë. Kush ka qenë faktori kështu që e ka bërë? Ne beso se tash në këtë kohë, une ma shpet në kohë mu me gjej naj termin në gjuha Shqipe se në Bushnjake. Sepse jam non-stop në gjuha Shqipe, ajde non-stop, jam gjdo ditë në Prishtin, kam ledzu shumë, tash edhe jam të dëgju edhe kënga shqiptare, do më thënë në gjuha Shqipe, edhe vërtet jam gjdo ditë... Kush pëlqen gjuhën Shqipe për e këngëtarve? Ka e kemë më qipë? Shumë kam, Nora për shembol. Nora kushi? Nora i strefi? I strefi. A, okej. Por jo, sham vërtet shumë kam, nuk mu me bu dalim, varet ajdin edhe predisponim, najherë këto kënga ma e qeta, najherë këto kënga ma... E, kur jam të vozit, të kënga pak ma... Tash, mos përdo me mpyt mu cilin pëlqen nga Bosnjakët që këndon. Alen Islamovic. O, shumë mirë, perfekt. Unë e mendova Merlini, do t'je. Ti ke mendu që Dino Merlini, po a i pëlqen Fidanit i pëlqen shumë, Fida Ramës, kolegun tim, a i shkon se cilin koncert atje. Valla mirë është. Po, absolutisht është një superstar, pa dyshim. Si është jeta për Bosnjakët, për ti është pjesë e komunitetit dhe ti përfaqësos komunitetin në kuvendin e Kosovës? Për sa mandate kam përshype 3-4 mandate, po jam bërë. Si është? Si është shumë bukur.